Jemi në hapësirën e rubrikës Opinion dhe me në studio është Zoti Fatos Lubonja. Përshëndetje, mirëserdhë. Mirëserdhë. Ujeta. Doni ta nisim nga komenti. Po, pa dyshim. Për deklaratën e ambasadës amerikane? Pa dyshim. Unë përgjithsisht nuk pëlqen ky lloj paternalizmi, nuk di për shembull që kur djegin qytetet amerikane të zinë se pret policia një zezak të ndërhyjë në ambasadë e në një vend tjetër, thotë i bëjmë thirrje Partisë Demokratike Amerikane apo në kuadrin e reciprocitetit, në kuadrin e ambasadës që të mos ketë dhunë dhe policisi bëjmë thirrje që të jetë qetë. Apo duhet na respektojnë, ora se jemi te këto standarde jemi. Në qofë se na trajtojnë kështu, si jemi te këto standarde. Dhe atëhere, në qofë se na trajtojnë kështu, me që si jemi te këto standarde, dhe ju kemi dhënë drejtë të ndërhyjnë, mendoj se duhet ndërhyjnë në të gjitha fushat. Është pa tjetër, dhuna, pil dhunë, është e rrezikshme, e kemi thënë njëmi herë. Por dhuna strukturore e shtetit, shkelje e ligjit, sepse thot atje, e vuna vre me kujdes, organet ligjë zbatuse. Po kur qeveria vetë nuk zbaton ligjet, pse nuk ndërhyjnë ta? Me qënë se ndërhyjnë për këto, se shofin ca flak atje. U vodhen 20 milion euro, po vidheshin 20 milion euro të kastiri, keni parë që ndërhyjnë që kjo është një vjedhje dhe me gjithse prekeshin interesat e Amerikane, sepse ishte përdorë firma Amerikane. Jo. Po, për të shkuar më tej, nësë qoftë se kjo prokuroria, e cila me njerë arreston këta protestusit, si pas ligjit, në organës ligjës batuse, a nuk mund të thuet për të prokurori që nuk vepron fare lidhër me këto ngjarje, ose po ju marrë një rast tjetër. Tani së fundi, prokuroria e përgjithshme, Arta Margu, pretendon të zgjidhet përsëri prokurore e përgjithshme. Ndërko që ka shkelur ligjin sepse s'ka qenë prokurore e përgjithshme, ose po të kishte qenë prokurore e përgjithshme, s'mund tjetë më. Ka përë emrime edhe transferime prokurorës duke prishur strukturat e prokuroris, ndërkoj që kushtetuta nuk ja lejonte. Qoftë dhe për këtës duhet ta pranonin, e kanë futur atje në garë, për ta zgjedhur përsëri prokurore përgjithshme. E them këtë rast, ose rasti tjetër në qoftë se është i vërtetë, si shpash në media, që ministri i brëndshëm, i cili me ligjë, nuk duhet të meret me operacionet, se duhet i bëjnë profesionistë operacionet, se ne kemi një polici të depolitizuar, shkon në drejton operacionet. Dhune, ndaj protestuzve. Në qovë se këto janë shkelje ligji, ambasada amerikane, duhet i shofi dhe këto. Mos mërzitet shumë se u shkrytën ca parullat e shpia e Boshardit dhe kur vidhen 20 milion euro nuk thot asin fjallë. Abo. Këtu është problemi. Ose mos më nërhyjë fare, ose... Kjo është një koment i parë që mund të bëjon. Do më në që nuk janë në rolin e një arbitri, nuk shofin dhunën strukturore që ndërton shteti, por shofin dhunën e atyre që janë viktima që reagojnë për vetë mbrojtje. Ose për, apo ja, që këtu është po problem, janë palë, nuk janë arbitri, mos hyë atyre farë. U bësi shumë e fort kjo palë. Tila palë? Po kjo palja që ka dhe krimin dhe ambasadën amerikane dhe oligarkët edhe... Po pikrish, tashi kjo është problemi, sepse unë jam për dialog. Po jo dialogun që thot Edi Rama, se aje që thot Edi Rama nuk është dialog. A keni pari ju tjetë bërë në dialog, kjo ajo ministria që ka bërë kjo një katin e pare, ka bërë qëndër për dialog? Qofse ju mund të më thoni mu një dialog ku palë kundrështare kanë shkuar atje dhe kanë... Deleguar, me në kanë dialoguar, atërë kemi dialog nga ana e Ramës. Unë mendoj që s'kemi dhe qa në kupton dialogu. Dialogu kupton pozitat barabarta, me që the, pozitat barabarta, unë dhe ti kemi pozitat barabarta, jo në kuptimin e financiara për këtë di unë, po pozitat e dignitetit e përfajtësu shmëri. Nuk është dialog kur unë jam superior këtu dhe them të hajde këtu bëjmë dialog, po në fakt hajde më dëgjo mua. Në këta aspekt, këtu s'ka dialog. A i që është në forcë, që ka forcën, nuk bëna edhe regjimet diktatoriale ose fashiste, kur bënin ligje, të pak të nëjë bënin me ligje, të shkelin ligjin.
Këta e shkelin edhe ligjin që kanë bërë vetë, sa herë ju duhet e shkelin ose transferojnë, siç rastin e Arta Markut apo raste të tjera, apo jo, rastin e ku diun teatrit ku na duhet një ligj që t'i japim fushës, e bëjmë me ligj që t'i japim fushës, ndërkohë që ligji tjetër ishte kundra, kushtetuta është kundra, gjykatë kushtetuese s'ka. Kur atëherë ti s'ke instrumentat për të mbrojtur, instrumentat demokratike për të mbrojtur, atëherë çfarë të mbetet ndaj kësaj dhune që është në rritje, që kësaj arrogance që është në rritje, dhunë strukturore? Se kësaj bie pastaj që unë ti bëj të gjitha, ti me fjalë mund të më thuash në gjë, po e marrim në fizikisht, ti bëj të gjitha, ti me fjalë mund të më thuash në gjë, po me duar s'lëviz do ti. Po si s'lëviz, po e lëviz unë atëherë? Apo ja, kështu i bie. Sot kemi protestën e dytë në dy ditë larg nga protesta e ditës së shtunë. A duhet protestohet me këtë dhunë? Po ja, unë tash i gjer tani këtë, po përgjithësisht, po megjithatë, për të vazhduar prap temën, unë mendoj që kur mbaron fjala, siç ka mbaruar fjala, duhet o të shtohen forcat njerëzore. Po njerëz ka, domthonë. O të veproj drejtësia, prokuroria në mënyrë të barabartë, që të kemi besim të institucionit, se ç'është problemi jon? Po të kishte një drejtësi që un kam besim si qytetar, dhe ata qytetarët. Okej. Okay. Un shkela ligjin sepse hodha boj atje ku diun. Dënohem me gjoba ku diun. Po ky që shkel ligjin që vjedh 40 miliona madhe, këtë ma ke kapur. Atëherë jam okej. Okay. Dhe duhet të respektoj institucionin, kam besim. Ne s'kemi besim të kjo drejtësi se e kap ky dhe e përdor për të bërë dhunë ndaj protestuesve. Ne i kemi gjasë me këta arbitër ndërkombëtar, institucioni më i pavarur, edhe këta janë palë me qeverinë, më shumë, si që thashtë, si u të ndohet them. Atëherë çfarë ngelet përveç dhunës? E ka në kushtetut amerikane që është e drejta për të ngritur kur qeveria bën kështu. Këta amerikante e ka në kushtetut. Mm-hmm. Që pastaj se çfarë dhune, sa dhunë, çfarë mund na pjell dhuna, ky është problem sigurisht, nuk jam se kush e bën dhunën. Un kam ardhur këtu, kam thënë një herë tjetër, jam më shumë bile për dhunë intelektual, dhunë njerëzve idealistë që dalin, se jo njerëz të instrumentalizuar, duhet dalin njerëzit që e ndjejnë që këtu po shkohet larg. Këtu po kapsh krimi ditë për ditë pushtetin, hapësirat publike, institucionet. Dhunë është krimi, krimi është dhunë, shkelje ligjit, po e kap, mendim në kryeministrit. Atëre, si të mbrojmë, me qatë mbrojmë ne? Prokuroria nuk në mbrojmë. Ose ikim atë, ose ikim o të bëjmë dhunë, ose të nënshtrojmë, të bëjmë isklever, si në konën Verogjës i bje. Të kanë projekta. Me gjitha të opozita nuk për e të gjënë zërin e ndërkomtarve, edhe pse... Si, pse të gjënë, unë për them, pse të gjënë, gjërësa janë palë, nuk janë të drejtë. Ska pse të gjënë. Ne duhet të gjojë zërin e poplit, po tjetë e ndershme kënë ato që vepronë. Të mbaj fjallën që ofse merë pushtetin, tjetë të ketë një vizion përveç dhunës, të ketë dhe një vizion përveç protezëve, një vizion për të ofruar, për të ndarë me njerëzit, për një Shqipëri jo inkubator të krimit, si që në kanë këthyër, po për një Shqipëri me ekonomitë shëndoshë, ku tjetojnë njerëzit e ndershme. Se e kemi thënë herë tjetër këtu në studio. Edi Rama në 2013 në thoshe Shqipëria është bërë një vënd ku nuk mund tjetosh në mënyrë të ndershme. Pse u bërë tani që jeton në mënyrë ndeshme? Jo, atëherë duhet ndërtuar kjo. Ky në vend që të bëjë një Shqipëri të njerëzve ndeshme e bëri dhe më keq. Ka, unë mendoj që unë jam me protestat, dhunë simbolike, dhunë njerëzish idealist, jo njerëzish të instrumentalizuar, mundësisht të përmbajtur që të vijemi në pozitat barabarta për dialog. Se ka njerë dialogun e fitoj edhe e kështu unë. Të ullë unë në tryezë dhe detyrohesh të ullesh në tryezë. Si që ndodhi Berishës në 97, se do në të ullë e Berisha, pa i vënë zjarë Shqipëris njerë, nuk ullë, pa ullë pastaj, ullë pse, se u bë gjitha jo që u bë, se s'do ishte ullur për ndryshe. Pse, kush e qoj kësë situatë? Ai që ka pushtetin është kryesori, se ai duhet jetë, a që më tepër që nuk është i drejtë, sepse shkel ligjin, për dit ka shkelur ligjin, dhe s'ka qarë kokën, për dit, në çdo hap i gjenë shkelje ligjin. Unë këshu e shofë. Gjykoni se ne mund të shkojmë në përshkallëzim të dhunës? Po o të shkohet në përshkallëzim me këto mend që ka ky i pari, o të shkohet në nënshtrim, nuk na ka çuar në rrugë tjetër.
Nuk na ka çuar në hapësira të tjera. Ka çuar, ka shkuar në kapjen e gjithë pushtetit. Do thoni ju, po përpara. Përpara asisht sigurisht banda kanë qenë partit. Po unë i mësoj sa e më mirë tre banda se i banë, që jo të më zaptoj një që se kam më shumë hapësira, hapësira lirie, hapësira për të mbrojtur, pa mërësi se sistemi duhet ndruar dhe unë mendoj që opozita s'ka shansë, se një nga arsyet se kemi arritur këtu është që ky është përfaqësues i gjithë atyre që kanë pushtetin, realisht, ekonomikë në Shqipëri, sot, është përfaqësues i gjithë, pjesa tjetër është e pa përfaqësuar. Tash opozita o do përfaqësoj pjesën tjetër o duhet luftoj që të kapi të bëhet ajo përfaqësuese e lidhur me këta që kanë pushtetin siç ka qenë përpara. Po jo kaq shumë sa ky. Unë mendoj që këtu duhet shikojmë dhe se sa populli që është në nevojë hyn në këtë lojë për të edhe opozita është e aftë ta fusë në këtë lojë në mënyrë që të mund të na jap garanci që po të marr pushtetin nesër nuk do të bëj të njëjtat gjëra që po bën Edi Rama sot. Pse nuk e bën opozita këtë? Pse nuk e hedh opozita këtë hap që të sik të kishte më shumë krijon të këtë aleancë me pjesën e popullit që i shikon të dyja palët njësoj të këqija. Tani unë nuk mendoj që s'po përpiqet ta bëj, nuk e bën në mënyrë. Do shta rruga me mirë dhe tishte që të kishte punuar dhe pa dal nga parlamenti, që të shkonte tek njerëzit dhe kur dilte në protestat të kishte njerëzit me vete, me fortë madhe, por nga në tjetër që një në parlament e komprometon të se thonë këta luj njëtin teatr, bëjnë sikur, është shumë komplekse situatë. Unë mendoj që diçka... Një projekt ligj për referendumet mund të kishte paraqitur, se mjafton një deputet që shkruaj projekt ligj. Edhe dalja nga parlamenti është ka në një farë kuptimi këtë që... Po edhe sot mund të publikoj një platformë se si do të jetë kjo Shqipëria e re, nuk e bën. Kjo do punë, kanë publikuar një platformë, por s'është bindur se për mendimin tim, ajo platforma e qeveria teknike çfarë do bëj, kanë thënë do bëjmë kështu, do bëjmë ashtu, do rrisim rrogat e doktorëve e këtyre, po nuk kanë thënë si do ja marrin. Se ka dalë, kanë thënë që ato legët që merë Vilma Nushi do të shpërndajtë doktorët, por një projekt... Si do ndryshojtë sistemi? Po sistemi, po kështë, tani, këto pra janë, goditja oligarkisë, goditja oligarkisë, urdra? Qëfar duhet të toleroj opozita, për nga nga tjetër edhe mazëranca, qëfar duhet të toleroj? Qëfar duhet të toleroj? Opozita, s'ka që toleron opozita, opozita është e në përkëmbur, ka dalë jashtë nga parlamenti, o si ka ngellë gjithë tjetër, vetëm rruga jashtë parlamentare. Qëfar duhet të toleroj mazëranca? Mazëranca mbi gjitha nuk duhet shke ligjin, nuk duhet abuzoj. Se fund proteste janë këto, s'ka ndodhë në gjithë, su vrasë në njeri, nuk mund t'i vështi gaz lotësjeles njerëzve në, si kur ta kesh këshu, gazin lotësjeles, edhe hynë ministrin, që ose është e vërtet, në gjithmonë, pa unë e ledzova ka bërë, ministri drejton operacionet, do më dhe në shpalë, këtu do me një parti, shtetë që vepronë, ne kundër partisë shtetë, kemi vepruar. Kemi dhe një deklaratë të ambasadës britanike, që rështohet dhe ajo njësoj, e drejta për të protestuar është një përbërës thelbësor i një demokracie të shëndetshme, ndjes për përkësej me njërë nga englishtja. Me gjitha të protestat duhet jenë paqësore, ne dënojmë dhunën që u shfaqë gjatë protestës së 11 majit, cila plagosi si police dhe protestues dhe shkaktoj dëmën ndaj propertis, ndaj pasuris. Ne i kërkojmë liderve të opozitës që të dënojnë dhunën dhe të sigurojnë që protestat që do të mbajnë të tjenë paqësore dhe në akordans me ligjin. Gjithashtu kërkojmë që policia të tregoj për mbajtje dhe të respektoj ligjin. Ne dënojmë me gjithë zemër intimidimin që është bërë ambasadorit të SBS dhe zyrën që është shkaktuar rezidencës të ti zyrtare. Nuk ka vend për këto aksione në demokracitë moderne. U kërkojmë gjitha palëve të hyjnë në dialog që është e vetmja mënyrë për të kaluar situatën aktuale dhe për ta zgjidhur atë dhuna dhe retorika nuk janë përgjigja. Po është e njëta gjë. Paka shumë. Po ti pjesësh këta... Atere, se nuk flasin këshu kur protestojnë ata në Venezuelë, kundër Maduros, apo pse kur flasin, ku di unë, kanë dodo të pranverat arabe, kanë qenë dhe me dhunë ato, nuk kanë përdorë këtë gjumë. Ja që shkëtu është prova që ka dy standartë. Kështu ka qënë gjithmonë? Këtë nuk e konsiderojnë si të popullit këtë, këtu janë palë me qeverin që është pro-europiane, si me thënë,
Që këtu ulin problemi. Prandaj këto duhen marrë me rezerva këto deklarata, sigurisht unë nuk mund të, por këta gjithmonë në Ballkan kanë tentuar stabilitetin, kanë përkrahur edhe kriminal në përpushtet. Jo vetëm në Ballkan, po edhe në vend tjetër, kur kanë pas interesat e tyre. Dhe pastaj në moment caktuar kanë dalë kundra tyre, mjaft ju kujtoj me që përmend Amerikën, Pinochetin. Kush e solli Pinochetin? Pushtet. Solli amerikan. Ku erdhi puna e shkeli Pinocheti, pastaj ja hoqën mbështetjen. Kupton? Por u bën, kishte lëvizje domethënë, kishte dhun, ai bëri dhun. Domethënë, nuk duhen marr me atë që folën këta dhe neve mbyllim gojën ose do vëm si thon këta, sepse këta derisa u doj Shqipëria 97 në mbështesnin Berishën, apo jo, dhe pastaj u detyruan të dalin kraun tjetër. Kjo është historia e tyre, unë mendoj që duhet të përpiqemi sa më shpejt, sigurisht nuk të pjek dhunat, të pjek mënshuria, lërkpamësia, por ama edhe kjo retorik që ti rri me duar në xhepa, unë i kam gjitha, kam policin, kam bombat, kam kalashnikovët, kam ushtrin, kam gjitha dhe ti s'ke që bënë, prandaj po unë ngritë do në prish stabilitetin dhe kjo nuk shkon. Nuk janë fituar asnjëherë lirit edhe në këto vënde kështu në mënyrë kaq paqësore. Gandhizmi konsiderohet, po ku erdhi puna edhe në Kosovë që ishte Gandhi i Kosovës. Rrugova u spostua dhe këta bile ndihmuan lëvizjen e armatosur, këta vetë, amerikanët dhe englezët, kur ju do interesi, kur si ju do, thonë kështu. E qartë, si, me gjithë, a keni një mundësi parashikimi ju, Lubonja, dakor që ju e përkrani e këtë rezistencën e fort nga ana e opozitës, po, si do të vazhdoj kjo punë? Dhe edhe në qofë se palët të azëm në rastin më ekstrem, palët ulen, vendosin të kenë zgjedhjet parakoshme, çfarë garancie kemi ne që ato zgjedhje parakoshme të organizuara nga këto dy palë do jenë zgjedhjet ndershme? Nuk kemi garanci, unë mendoj që situata është, si që thash, e vështirë shumë, o gjendje krize. Në këtë gjendje krize, kam bërë një shkrim, kriza ka dy kuptime, mund ka kuptimin e rreziqit dhe rreziqet mëdha që prodhon, po dhe kuptimin e mundësive, oportuniteteve për të transformuar, për ndryshuar një situatë. Do të kisha shumë dëshirë që në këtë lojë mos hynë këta ambasadorët, aq shumë, po të kishte shoqëri civile, njerëz intelektual që të bëjnë një peshim të drejtë të situatës, të bëjnë një, dhe kjo fatkeqësisht nuk ka, se dhe këto i kanë polarizuar, thonë, jemi Sali Berishën ti, jemi Edi Ramën ti, dhe edhe interesat ekonomike i kanë nga një herë, tash i ka kap qeveria shumicën, kuptohet, dhe, po brënda dhe asaj qeverie, brënda dhe asaj partije, duhet këtë zërët arsyshëm që të kuptojnë, por i kthehen përsëri kësaj, ma mirë më këta kanë shkelur këtë. Po këtu ke astiri, u vodhen 40 milion, pse s'kemi ndëshku njerine? Kemi drejt në moralisht të ndëshkojmë në këta njerës që protestojnë, kur njerësit që kanë dashur të vjedhin, që njerësit që kanë shkelur ligjin tanët nuk i prekim? Ja, qëfar do thot kjo? Do thot që jemi bashkë se jemi të fort. Kemi policin, kemi kap ushtrin, kemi kap institucionet dhe mundim këta të doptit. Qa duhet bëjmë këta të doptit? O të forcohen t'i kundërvijen, o të nështrohen. Unë jam që të forcohen dhe këti kundërvijen. Pastaj, forcimi duhet i vendosin në një pik, barazie, që t'ullën për dialog. Dhe t'ken, si dy forca që më në fund thonë nuk mund shkoj, kështu se dëmtojmë njëri tjetin, sa është dialogu? Dialogu në fund fare, nisë, kur të dy palët, arrinë mendojnë ore, të dy palët ne humbasim nga kjo luft, nga kjo ndeshe. Të dy palët, edhe ti humbë, edhe unë humbë. Dhe atëhere, nga që humbim, ulemi dhe dialogojmë si ta të zgjidhim krizën. Kjo duhet, a e kanë këtë urtësi këta, për mendimin tim, i pare që nuk e ka, është Edi Rama se e ka treguar. I kishtë të gjitha mundësit që të ulej, të respekton të ligjin bitë gjitha, të bëj i besushim që në mënyrë që mos i protestonë do të, jo të duke dhunuar ditë pas dite, premton zero ndërtime, ja fut me 500 leje ndërtimi, kupton ti, dhe thot, rini dhe shiduroni si duhun, thot, njëre ju them zero, pas ta ju bëj 500, kupton ti, njëre thot, premton
Kthim një identitet, pastaj thot, do ta shkallmoj fare teatrin e stadiumin e të gjithë. A vash çik? Nuk mund të bësh gjitha kështu. Në moment që je në rregull, atëherë ke shumë drejtë morale, edhe ulesh, biletë ikën. S'doni ju kështu iki. Edhe vin tjerë e të shohin, ikë. Më, iki. Vin tjerë të shohin se shikoj si janë këta të tjerë, nuk siç po bëjnë, dhe do kthehen prapë, se kthesh prapë. Dhe ndoshta një marrëveshje duhet kishim arritur ne. Siç e ka SBA-ja, s'ka treguar për shembull, 8 vjet sikur ke qenë ti ylli i qeverisjes, mashtet ishte Clinton e ishte i suksesshëm. 8 vjet s'rin dot më. Ik, vjen tjetri, sepse gjithmonë pushteti gjithmonë më shumë korrupton. Po ta dish që mund bëhen dhe këto premti, këto si më thon, dialogu mund nxjerr edhe si thuash projekt ligje që vinë si mësim nga këto që kemi provuar për të ndryshuar, po duhet të dërgojnë ndoshta edhe njerëzit e tyre indirekt, njerëz që janë në nivele më të ulta, më teoricien, më afër, si më thënë, teorive dhe sesa aksionit politik, që të ulen të bisedojnë, ore, prit njerë, hajde, takojmë, mund të bëhen dhe këto, nuk jam politikan, këto politikani ka talent tjetër për këto gjëra, mund shumë i zoti se unë mund tjetë një politikan për t'i gjetur rrugët dhe duhet tjetë. Faleminderit zoti Lubonja që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe ju të nderuar shikues që na ndoqët në këtë bisedë. Shkëputemi për pak publicitet, qëndroni me ne, jemi në pritje të një deklarate që do të vijë nga selia e Partisë Demokratike, do të jetë sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi, vetëm pas pak.